A kam plagos Gucci me vërtet? Është të marrë të kej shumë, me rob shtëpi, është të marrë shumë të kej. Gjynafe, burrë, si do që të jetë puna, nuk duhet me shku kështu, po. Kështu, ça thua, po kështu është puna kur shan Vinzin edhe Stelthin. Po Gucci, nuk jam rrotkari unë që shaj Klevisin e Korçës. Se maksimumi do hajda jak, jo. Kar jam unë. Shajm Kebën, shajm nej tjetër. Po jo, Vinzin o rrotkari, Vinzi me Stelthin kanë dhënë prova. I kanë qi motrën. Ah. Po të i ka o pjedh motra, kanë dhënë prova, do ti më thu mu, o rrotkari. I ka drejt shaj farin, më shaj në një që s'gjen gjë, kar. Unë ta qi motrën ty që thu ke frikë, ta qi rop ngoj. Me shajt Klevisin e Korçës, maksimumi do hash sufllaqe, do hash nej dajak. Kurse me shajt Vinsin deri te jeta është qef, o kar. Deri te jeta është qef me Vinsin. Kërë budallë jeni ju, i kërë dreq. Si më thoshit mu atëherë ju, shaje Jozin, shaje Jozin, pse rrot kar jam unë o Jozi, na fal që të përmena re. Më fal o zoti ta bëf ditën 1000, më fal që të përmena dhe emrin. Mua, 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 të dua shumë të përqafoj. I kërë dreq, rrot kari. Shkar jam. O, o. Mirë e ka për zotin. Frika cak, frika cak e kalu frika cakut. Frika cak, frika cak edhe kalu frika cakut po të themëre. S'jam rrotkari unë, budallej. Dile shaje. Armani Faco, dhe do të qifsh Armanin mungoj. O lar, respekt, o të qifsh Armani mungoj, po kjo është amir, jo kar, po ku merr vesh na markat i orë pjedh motrën. Vika re dreq vish rrobe polo aty më na çaj karin. Pas kam plagos Gucin Durrës. Ça thua re? Jo, jo. Me vërtet? Qia ro pas kam plagos Gucin, o plak. Jo, re, keni, o, mos talli karin, keni seriozisht? Ça thua, e kanë nxjerr lajmet. E po, Gucci, o Gucci, ty ishalla shërim të shpejt, po kështu është kur shan Vinzin, kur shan Stelthin. Del te jeta është qef. Çdo ti e dreq. Ikër e shaj Klevisin e Korçës, unë s'jam rrotkari. Apo jo, nëna. Daksi. Pasha Allah, o jam dakord, se nuk ka në nuk ka në çudi, me të sha Vinzin edhe Stelthin, del. Flet gjithë bota për ata i qifsha motrën, gjithë Anglia, gjithë Shqipëria. Vinzi e prova, Vinzi ja fut kamarierit. Pse më jep, pse më jep kartën thot, jo me gu, Gucci që e shan me rop. Ikër e dreq jam, ka gjetë gjë mu nga Klevisi, as nuk ka për në gjetë në gjë. Kisha bë plan me vdek, s'vdes. Tallkari. Ka me të qirop firet, jo më t'i qirop ty, fajrit, Shurrës e kujt doni ju or motrëqira, tallni karin ju, po qe puna kështu ju i qi motrën ty, fajrit, portaleve e ça pidhin e motrës toni ju. Me pja. Po sa motrëshira jeni, o jeni për t'ju qirë ropt. Ju më thoni mu do të qirë ropt, hajde në Durrës, po jam rrotkari unë? A unë a jam rrotkari? Ti më thu do të qirë ropt, hajde në Durrës. Po të qifsha ropt në pidh, hajde ti në Lushnje, ose në Astir. Edhe do më qish ropt mu dhe të vidhe në Durrës, se jam rrotkari. Kaq karë më diti mu? Po bisha erdha hajde mi qiro, i kërë pidh motrën. Ja se ju tregoj muhabet me çuna tash, sa ta marroj këtë. Sa ta marroj këtë. Ju tregoj muhabet me çuna. Emra, ore, po nuk doni shkencë, e dini ju kush e ka plagos Gucci, tallni karin ju. Inshallah shpëton se gjynah po. Pse ha live, po ku të ha kar? O Esmeralda, Greqia, jam kallamat për momentin. Tashi sot në darkë ose nesër mëngjes maksimumi do ikin në Athinë. Maksimumi. Kështu që po pati ndonjë pidh mirë që do të shihet, keni kohë dhe sot, respekt. Në i tjetër. Ku jeti Esmeralda? Ça bën kallamat, o, bisha. Po ishe bisha, erdha kot herë me tall ka. Wow, ça vendi. Jam kallamat, pastaj do vinë Athinë. Hajde, gi fjot pim kafe, mos shaj, po s'po shaj më jo. Ke plagos Gucci. Ça thua re? Është të marrë të kej shumë me rob shpije, shumë. Ju kam thënë çuna 100 herë mos shani në për TikTok se s'ta fal kush çamen. Në Pilos, betohesh që je në Pilos, atë vi. Sa larg, shive çik sa larg kam Pilosin që këtu me makinë tiki direkt raket. Shive pak, hape pak mapsin. Po, është ishull. Pilosi është tek është Costa Navarino se i shive rob. Hë? Një orë. 40 minuta, Esmeralda. A je të dal? Ti shan për vete. Unë jam dejtur aty, jo se jam ore. A, ke ndejt aty, po ku je tashi për momentin? Ku je për momentin? O plak, ato që kanë plagos Gucin, e dini ju kush janë apo se dini ore? Janë ato që kanë plagos Gucin, që Gucci dhe kur dalin nga spitali prap do bëj burg. Se do i thojnë, do rregullohet çështja, do thojnë pse i ka dal Gucci plumit para. Mrena. Plumi po kalon dhe Gucci doli para, akuzë, prishje, bllokim trafiku, mrena Gucci prap. Tallni karin ju. Bisha. Ça do ti që i del plumi tim para? I të bë letra prokurori, shpallet fajtor Fabian Kuçi nga Fieri për arsye se plumi ka qenë me shpejtësi. Ky ka nxjerr bythën edhe ka kap plumi para dhe ka prish drejtimin e plumit. Shi si bëjnë ju se kur se dini. Shi si bëjnë se kur se dini rë. Si nuk vjen turp, pse? O plak, po kjo është kapitalizmi, o vllai, doni apo s'doni ju, kjo është bota i qifsha rob. O vlla, nuk ka çun më gangster se mu Shqipëri, ore. Rob shtëpie çun më gangster se mu Shqipëri nuk ka, as si ju që jeni këtu me komente. Po të bën ky gangster, ore. Se të kem lekun, i di ça ndodh. I herë kam, i herë, i herë, i herë kam provuar me i gjujt njerit, i herë kam provuar me i gjujt njerit me thik, vajta hyra Vajta hyra mrena, bëra i muje ca. Veç se kisha thika në makinë, thash t'i gjuj mos t'i gjuj, dole me grusht ma futi mua i me thik, hyra u mrena, tre herë në kurriz, hyra mrena i muje gjys. Ore thash jam unë plagos, ça do ti tha që del para thikës atij, shi si ja ke bë dorën tha, kur të ka gjujt nga koka. Mrena, unë çun deputeti ei, ju qifsha motrën. Kanë lek ato, të rrafin e hy dhe ti në burg, pse i ke dal grushtit para. Ka tall kari, të kem dhe unë lek, të rraf, të qi robt, hy ti në burg. E kanë zemër ato, si mos ta fusin prap. Unë një herë që doja me rraf, hyra në burg se më rrafën. A kupton? Më rrafën mu hyre dhe në burgun. Ku më bën zemra me mutike për sherr, kur ngjoj sherr unë them, e çdo na ik Greca, e Zlali, jepi Lali te rrotondo, futu mrena se doli në rrotondo të mërthyn, te rrotondo Lali për lushnje futu. futu se të kapën jashtë rotondos. Të kapën jashtë rotondos. Futu për lushnje Lali. Mirë e ke, po për kokë tropve kanë drejt, mër ça mirë e kanë. Motërqira si puna jote, ecë me kot menime, o të qifsha motrën, ma gjej një karder, karder pa lek që nuk është mrena. Ma gjej karder pa lek që nuk është mrena. O vllai, ka çuna gangsterra sa dush, po vjen ai Kam pas histori unë e bisha, kam pas histori që e njoh prezent, mori kallashin ja futi drejt, ta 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 ta, 6 veta. Këtë se bënte dot njeri, po ka 12 vjet mrena i akoma, 12 vjet ka mrena dhe nuk e di kur do dali. Kurse këta tjerë ta fusin kallash hyti mrena, pse ke ndërtu shtëpinë pa leje thot. Leku i shi motrën në bisha. Po, po vlla, është historia vërtetë e burrë, se tash, ore po ku të bën zemra, ti ta futi shpullën njerit, hy 5 muaj burg. Paguan dhe 5 milion lek. Ja qifsha rob të rrencit, për i shpull bën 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 burg ose paguan 5 milion lek tek shpull. Kurse ne këta që kanë lek na rrafin, paguajmë dhe gjobën e, edhe rrezikojmë dhe për burg, arrest shtëpie, që pse arrest shtëpie i thash atij unë? Mos t'i dalësh me grushtit atij çunit deputetit parë, thash, si ja ke bë dorën, tha. Ore thash unë po rri ai më gjunte nga koka. Ore tha mos mi bëj mu këto ti tha se ti ai rrinte në vend tha ishe me shtet ti shkoje i gjuje grusht edhe me kokë, më tha mu shi se ja ke bë dorën. Ore tallni karin i thash. Po shefi thruar shife kokën i thash xhunga xhunga. Leja to ti tha ai ere, po ai ka majt grushin ti shkoje i bie grushtit me kokë tha. Bam bam. Ju më thoni mu. A jeni të tallë karin? Unë pagova 10.000 euro thot dhe 8 muj burg. 10.000 euro thot dhe 8 muj burg, ere. Paraja vepron, po pse dalli i karin jo i qifsha rob. Në Shqipëri bëhen vrasje, ça s'bëhet, ça s'ndodhi qifsha rob, s'kapen. Unë i shkreti pa patent në burg, tallni karin ju, i qifsha motrën, pa patent. Më kapën atë. Kam te makina unë, te makina, kam një nga këto që zbërthen vidat. E ke parasysh që të ngel makina rrugë është një kështu ajo e kthyme me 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 një hekur i gjatë që futet e vida dhe rrotullohet. Më çun fier mu direkt. Më çun fier, më kapën lushnjë më çun fier. Armë e ftohtë, o kari thash se du krik është për makinën për zbërthy vidat. Mrena thaj. Ti ke frikë hijen tane, po normal që kam frikë, se kam hije kardërrash, nuk kam hije pjellë motrash, si puna jote, ecën drejt rri hija kështu. Or motërqire, di çfarë lloj prerje ke ti, ti që më the mu kështu. Ti ecën rrugës drejt. Ti kur ecën rrugës kështu drejt, kur ecën rrugës kështu drejt, mu hija më del kështu rrugës, tamam, kështu si jam unë. Kurse ti ti ecën drejt, hija të del kështu. Or pjellë motre, më thuti mu për frikë. Si mos me pas frikë hijen time, unë unë heci me dur në xhepa, hija hapet. Atje te muri. Ha ha, talli e kari. O Kristi. Në Shqipëri është kështu. Në Shqipëri është kështu, dilni në Europë të hani karin. Në Shqipëri është kështu puna, se kur dilni në Europë ju, t'i hani karin. Mëso të shkrush se të qiva rob pill. Mëso të shkrush ar motërqir. Kështu se të qiva rob. Dole në orë pushimit tjerë pill motra, sa është ora? 12 e çerek. Ke fiskulturë në orë 4, o të qifsha rob ngoj. Ke fiskulturë në orë 4, pill motre, rri aty më shkruan mu më shantashi të qifsha rob, jene kalama motërqir. Yksët shkërdheva rob pill motre.